Për ta rikujtuar sepse sot nuk votojnë vetëm për presidentin, pra për disa aty votojnë për disa për senator, për kongresmen, ka referendume, ka gjyqtar e kështu me radhë. Në qoftë se Senati konfirmohet republikan në këtë moment, ajo që mund të jetë efekti i parë për Shqipërinë është ky, sepse në Senati është në reses, është mbyllur për shkak të zgjedhjeve këtë muaj dhe ai që duhet të ishte kandidati i presidentit Biden për ambasador në Shqipëri, megjithëse në këtë lloj senati bie. Kështu që kjo është efekti i parë që mund të ketë ky votim. Ndërkohë që Greta siç ti e the, edhe pse harta ka filluar të marrë ngjyrë, edhe pse ne kemi thënë që gjithkohë që është ende herët, sepse do duhet të shohim 7 shtetet e luhatur, gjigandi mediatik New York Times nësi i hedh një sy, parashikon, po themi, ose në këto momente po jep një parashikim ose një projekcion që në shtëpinë e bardh do të kthehet Donald Trump. Edhe pse asgjë nuk është e mbyllur, projekcionet e New York Times po tregojnë që Donald Trump është shumë afër rikthimit në shtëpinë e bardh. Dhe do të ishte, mos gaboj, i dyti president i cili rikthehet si president jo me mandate të një pasnjëshme, por me shkëputje. Pas një shkëputje, ne më përpara me që jemi këtu, dhe jemi te Donald Trump, ndalje pak te figura e tij, para se të shkoni në publicitet, ju të dy komentuat pak atentatin që ju bë. Një rast sigurisht alarmant, ai plumbi i kaloi shumë afër, sigurisht u fol pak edhe për siguri dhe për mënyrën se si nuk ishte siguruar parametri përderisa një person i cili një amator mund të themi, sepse të paktën nga ajo që dolën më pas personi i cili kishte qelluar Donald Trump afër, domethënë arriti të ta thyente sigurinë dhe t'i afrohej jetës, pas shpëtimit të jetës, ajo ngjarje le të themi ishte i shërbeu, si, thua ti. Absolutisht ishte domethënë qërshia mbitorte e fushatës. Gjëja më e mirë që mund të ketë ndodhur, thua, ka qenë atentati për zgjedhjet. Madje dakord me Gjendin kur ai thotë që nuk e menaxhoi aq mirë sa duhet dhe pse në ato momente. Un kam qenë duke fill disa sekonda sepse ka qenë orë vonë në Shqipëri atë natë dhe planet e para, pamjet e para tregonin që ai natë sekond ishte koshient sepse arriti ta dallonte. E preku, por ishte koshient për të bërë edhe gestikulacionet, edhe për të treguar që ishte në fushat, por më pas edhe kur doli nga aty, ngriti dorën, tha që jam këtu, pa ndoshta të përthit gjithatë që mund t'i ofronte ky shans i art, që për te fakti që gjëja kryesore ishte që i shpëtoi jeta, dhe ne dim që atentatet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me presidentët janë, domethënë, nuk është ndonjë lajm, nuk është lajm ka ndodhur, ka pasur raste të rënda dhe domethënë janë një nuk mungojnë, po themi. Mirë, po ne flasim si një lajm, por që jo, jo ka qenë fort, po fatkeqësisht po kishte ka ndodhur shumë gjëra në këto pak muaj dhe ajo është arkivuar disi në kujtesën, por tek elektorati tek elektorati Trump ka lënë gjurmë sepse ai e projekton veten si një kandidat anti-establishment dhe krijoi një farë viktimizimi për atë gjë dhe sigurisht të gjithë kandidatët nëse do ta kishin bërë por marrëzi politike nëse nuk e kthen në favor. Madje jo se nuk duhet ta kthenin të tjerë në favor, por në këtë moment Trumpi e pozicionon veten si një sfidues të establishmentit, atij që ai quan deep state, si është kujdesur gjithmonë të thotë që ne do t'i fitojmë këto zgjedhje dhe vetmja mënyrë që kemi për të mos i fituar është sikur të na i vjedhin ato, sepse ka vënë veten në një kështu betejë si Davidi kundër Golis, kundër kësaj aparature të madhe. Ka përgatitur terrenin në rast se ai nuk do t'i fitonte, nuk do t'i fitojë zgjedhjet. Por duhet kujtojmë që atentati i ndodhur ndaj tij ishte në kohën kur garonte Joe Biden. Tërheqja e Joe Biden, kishte përballë Joe Biden jo Kamala Harris, dhe ardhja Kamala Harris sigurisht e eklipsoi këtë ngjarje dhe mori një vëmendje. Kjo i solli një vëmendje të shtuar edhe Kamala Harris në një periudhë kohe, por pastaj e balancuan të dyja palët. Tu jap një lajm unë, ndërkohë që jemi duke folur, personi i parë transgjinor zgjedhur në Kongresin Amerikan, Sarah McBride bën historinë duke hyrë në Kongres si transgjinori i parë.
Si koment? Si Balkanas nuk na emocionon shumë. Pse? Për mirë apo për keq? Kam përshtypjen që... Apo s'ke fare ndjenja? Jo, për mirë apo po futemi tek ajo pjesa që është qetësuese për atë pjesë të elektoratit që mbështet Trump. Nuk e di në cilën zonë të Amerikës është zgjedhur, por kjo debatit, një nga debatet kryesore për këto zgjedhje ka qenë dhe polarizimi krijuar nga debati mbi çështjet gjinore, transgjinore dhe duket sikur një pjesë e Amerikës ka reaguar posaçërisht ndaj kësaj dhe nuk e di nëse mund të më thuash në cilin shtet, sepse nëse duhet të jetë në një shtet pavarësisht gjithave liberal ose në New York ose në Kaliforni, por është një nga arsyet pse ka një reagim kaq fort pro Trumpit. Demokratia Sarah McBride, ashtu sikur se e thash, është ka qenë në gar, do ta konfirmoj un për pak, por me sa po kuptoj sepse më shumë kanë dal lajmi edhe nuk arrita dot ta konfirmoj se në cilën zonë ka fituar. Por më lirë ta konfirmoj vetëm për pak sekonda, sepse sa po merë në këtë administrat, në këtë administrat kam pasur hapësir të mjaftueshme, janë zgjedhur dhe në kabinet. Nuk është një çështje që... Nuk përbën... Ka patur problematike dhe tuash... Jo problematike, po e ka ndezur debatin, sepse në mediat mainstream kjo nuk para depërton si... Kaos, por në rjetet sociale, në ato pjesën e blogerve të podcasteve që janë zakonisht ata që mbështesin Trumpin, kjo gjë ka qenë e konfirmova në një zonë në cilën ka fituar me sa po shoh 57.7% të votave. Kundrejt kandidatit që ka patur ka Partia Republikane John Wellen me 42.3%. Është një zonë një bastioni demokratik. Po, faktikisht, Sara unë e kemi hasur dhe më përpara, ka qenë një nga persona më të komentuar, pra nuk është një person totalisht i panjohur. Apo ju në interesin e që kemi nëse shqiptarë të thua për një lajmë të tjilë, ndështë jo, pra dhe nuk ka penetruar e shumë. Është larë, kam përshtypje nëse shqiptarë për te gjithave mbetemi, ose...